Rama flirt me bregun. Episodi më i ri fol me psikologën është ndalur tek politikanët dhe të fshehtat e tyre. Të para këto në përmjet leximit të gjuhës të trupit. Ekspertja e komunikimit Irena Myzeqari së bashku me psikologën Ervisa Lula, e cila njëkohësisht është dhe autore këti programi, janë ndalur fillimisht tek kryeministri Edi Rama dhe më pas tek ish kryeministri Berisha, kreu i opozitës Lulzim Basha dhe kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Myzeqari ka interpretuar gjuhën e trupit të përdorur në disa pjesë pikante gjatë seancave parlamentare dhe jo vetëm kaq, por lexoi dhe ngjarjet që kanë bërë shumë zhurmë mediatike, si ajo i flirtit të mundshëm mes Ramës dhe ish-deputetes demokrate Majlinda Bregu, apo përqafimeve të famshme tashmë të kryeministrit me presidenten kroate dhe kryeministren britanike.